Raqitja e saj në X Factor Albania është ajo që e bëri të njohur për publikun. Mirë po, buj të madhe bëri me këngët e saj cover. Aida Doçi sa fundi i ka dhën fund veçaris. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reate fundet nga show Bizi Vendor. Ndërkohë, Aida Doçi po shijon sukseset e një pasnjëshme si në jetën private, po ashtu profesionale. Ajo po ndon foto të bukura dhe artistike, ndërsa këtu shihet e veshur në një fustan të shkurtër. Me këtë pamje, ajo do të lëva fjalë fansat e saj. Këtë herë, me një fustan të bukur dhe të ngushtë. Aida Doçi duket perfekte, duke reklamuar linjet e saj të veçanta.